Ishte 24 shkurt 2022 kur të gjithë në Rusi mendonin se ofensiva ushtarake sapo nisur ndaj Ukrainës do të zgjasë vetëm disa ditë. Sipas parashikimeve të Vladimir Putin, trupat e tij do të fitonin shpejt kontrollin në të gjithë Ukrainën. Pak do ta kishin imagjinuar se ukrainasit do të kishin qenë në gjendje të rezistonin deri më sot. Tani pas 9 muajsh zhgënjimi dhe dëshpërimi në teren, Moska rrezikon të bëhet e paqeverisshme dhe të bjerë në kaos. Kështu mendon Arkadi Ostrovski, redaktori rusi dhe ekonomist. Lufta po e kthen Rusinë në një shtet të dështuar, me kufi të pakontrolluar, me formacione ushtarake private, një popullsi në ikje, me krizë morale dhe me mundësi konflikti civil. Teksa besimi liderve perëndimor në aftësinë e Ukrainës për të rezistuar terrorit Putinit të shtëritur, shqetësimi po rritet për aftësinë e Rusisë për të mbijetuar luftës, thot gazeta britanike. Tërheqja nga Kherson, kryeqyteti një prej 4 rajoneve që Putin kishte shpallur aneksimin shtator, duke thënë se do të mbeten rus për gjithmonë, i dha një goditje të rëndë Kremlinit. Politologja Ekaterina Shulman, e cituar nga The Economist, shpjegon se Federata Ruse, si që e njojmë ne, po likuidohet dhe po hynë në një fazë falimentimi. Aneksimin nuk do të dekurajoj forcat ukrajinese, por do të krijoj precedent për rajonet ruse në krizë, duke përfshirë Republikat e Kaukazit Veriut, të cilat ka të ngjarë të shkojnë drejt shkëputjes, nëse qeveria qendrore fillon të lëroj kontrollin e saj. Dobësia tjetër përfaqësohet nga rritja e milicive private që u përgjigjen vetëm drejtuesve të tyre, nga mercenarët e Wagnerit të Evgeni Prigozhin te Kadyrovski të liderit Çeçen Ramazan Kadyrov. Anarkia është e shfrenuar veçanërisht në Moskë, ku si shtot Ostrovski, madje dhe agjencitë qeveritare të sigurisë janë gjithnjë më shumë në shërbim të interesave të tyre korporative. Pakënaqësia po porapet dhe te rusët. Putini theu konsensusin e brisht sipas të cilit njerëzit kishin rënë dakord të mos protestonin kundër luftës, në këmbim të të mbeturit vetëm. Tani ati i thuhet të luftojë dhe të vdesë për të mirën e regjimit të tij, shkruan dhe ekonomist, duke u referuar mobilizimit të pjesëshëm të rezervistëve që filloi në muajin shtator dhe përfundoi të paktën sipas njoftimeve të Moskës më 31 tetor. Vladimir Putin, argumenton Arkadi Ostrovski, është në një rrugë pa krye. Putin nuk mund të fitojë, por nuk mund të përballojë as të jap fund luftës. Këtu na vijnë ndërmend fjalët e shprehura nga Aleksej Navalni, lideri i burgosur i opozitës ruse, në një nga seancat e tij gjyqësore. Nuk kemi mundur ta parandalojmë katastrofën dhe nuk por shqasi më drejt saj, por po kalojmë përmes saj. E vetmi e pyetje që shtrohet tani është se kur Rusia do të arrijë fundin dhe nëse do të shëmbet?